Sot nuk është dita për të shtypur. Do më thënë, sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Do t'jene në shëgjërin time, Blerina dhe të kolegu tim Coloreto, edhe për rreth 50 minuta. Ndoshtë edhe të Klojt, për parë se të da heqit drejt e fjallës njëre mirë. Edhe të Klojt, pa tjetër. Blerina, ke vërrej se sa shumë njërës, pavarësisht depresionit, mungesës parave, po dëgjon vazhdimisht për njërës që u thojnë... Ku? Kush janë këta? Njohun sa njërë. Dojnë, jo vetëm njohë, po ndjejmë rrethuar nga njërës që vazhdimisht u thojnë. Në unazë. E kaloj nga njerë dhe unazën e Saturnit edhe dalje dhe për te, sepse kjo udhëtim është një që shumë interesante. Sidomos kur jeta që ti bën nuk është, si më thënë, më mira mundshme, është shumë bukur që tu thosh dhe të imaginosh se si mund t'ishte jeta jote, për shumë. Duke jetuar, për shumë, në Vjenë ose në Paris. A ti bën sa foto duke ai palati, ku diun, pretëror, prandorak i Vjenës, ku diun, shkonë për muzera, apo... Edhe të krijohet ideja për pak kohë ke mundësi të ndjerë sikur do jetoje një jetë tjetër. Më fol me emra konkret, kështu në përgjithësi nuk dua. Thuaj emrat e miqve të tu që shkojnë dhe bëjnë fotografi në pallatin mbretëror. Arben Ahmetaj. Do që ti nxjerr të gjithë kush jam. Trego shokët Kolo. Se zotin Ahmetaj mund ta denigrojmë kollaj sepse nuk është prezant në Shqipëri doje ta kemi frikën. Unë nuk kam asgjë. Unë e kam me Arben Ahmetajn dhe i them, po mirë mor djal, po gjithë mençuria e popullit ton që thotë zgjidhe shokun më të mirë se veten. Po Coloreto Cukalin vendosen të zgjidhë shok. Po çka ka Coloreto më të mirë se ty? Fal. Po, dhe ai kalon depresion pastaj pasi i bën këtë pyetje. Është shumë e vërtetë. E dashur Blerina, nuk e di a ke marrë vesh, po do tatohen shumë njerëz në këtë vend. Do çfarë? Çfarë do të thonë kjo fjalë? Ke parasysh edhe fjalët e parë të njerëzit? Një nga pesë fjalët e parë që thon shqiptari është tatime, do është. Nuk është tatime. Mendoj që si do na tatojnë? Në burim. Mendoj, jo, unë mendoj që do na tatojnë mirë. Të gjitha profesionet që konsiderohen nuk e di pse të lira. Do unë mendoj lira, që kjo, domethënë me pak lek. Sa të thotë, unë mendoj që një pjesë e tyre janë mjaftueshëm të shtrenjta. Dhe vura re që po shikoja listën e këtyre profesioneve që do të tatohen, domethënë me 15%. Dhe kisha aty disa aktivitete që nuk i kuptoja mirë se çfarë ishin, si për shembull shtrimi i tubave. Po, profesionist i lirë shtrues pllakash. Jo, aty thoshe shtrim tubash. Tubash. Dhe nuk e di për shembull çfarë do të tubi mund të quhet. Pra në qofë se ti thjesht e njëri që ngull tuba kot në dhe, do më thënë si pa që të keqë. Dhe, po, një gjë mirë që mund të... Që mund të duhet rokitet është që do të tatojnë edhe të gjithë ata që... Asë nuk e thua do të imagino. Më delë më shumë tara se qka, do në tatatatatat... Vjek shu si një mitrëllot tatatatatatimet, edhe... Do të tatojnë edhe youtuber... Paroj edhe... Dina, të lutem mos jesh me gjëra që janë në të vërtetë serioze, do shkaktoj dhimbje të mëdha ekonomike. A kur e kishe kur the tuba, e kishe fjalën për këtë YouTube-in? Për tuba, po. Jo, YouTube sa ishte në një seksion më vete, pra kishin ndar tubat aty nga tubat e këtyre të jus. Por gjëja që më habit është, dakor do tato. Do ashtushen. Mos u bë për qeshur, pra nuk është momenti për qeshur. Okej. Nuk e vazhdon dot. Nuk e vazhdon dot, po është Kloj, vën dot pak muzikë sa të mbledhin veten.